Kuptoj. Megjithatë, rregullat janë të qarta dhe të mirë përcaktuara. Mund të flasim për viza punësimi, avokat, ndërkohë? Mbi të gjitha. Aktualisht, Mbretëria Bashkuar ka nevojë për një numër të lartë të punëtorëve të kualifikuar, të cilën po i kërkon kryesisht nga e gjithë Europa Lindjes, por ka shumë kërkesa edhe nga vetë Shqipëria. Pra, cili do që është interesuar të aplikojë për punë në Mbretërinë Bashkuar, është i këshillojmë të ndjekë rrugën ligjore. Ai do duhet paraprakisht të jetë i pajisur me certifikatën e gjuhës angleze, ELTS B1-shin, i cili është një nga kriteret kryesore që ati t'i lejon dhe i mundëson të ndjeki procedurën për vizë pune. Mbi të gjitha, do duhet gjithashtu të gjej kompaninë në Mbretërinë e Bashkuar, e cila duhet të jetë paraprakisht e të ketë në dispozicion licencën sponsorship, të cilën ja ka aprovuar home office që të mund të marrë punëtor nga jashtë Mbretërisë së Bashkuar. Por, nëse para 2 vjetësh, 3 vjetësh, kjo rrugë ka qenë tejet e privilegjuar, ka qenë tejet e vështirë për të arritur, tashmë flasim për një mundësim të aprovimit të vizave, nëse kriteret plotësohen, gati të një përqindje në 80% të dosjeve. Pra, cili do që ka të përmbush kriteret, është e mundur të marrë aprovimin e një vizë pune.